Opoja. Yeah. www.opoja.net. Prezanton. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا ابن عبد الله عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وإلى آخر الآية صدق الله العظيم. Falënderimet dhe lavdërimet tona të shumta dhe të sinqerta gjithmonë e shpreh vetëm Allahut xhelleshanu, i cili na krijoi në formën më të mirë dhe na bëri prej besimtarëve. Vetëm atë ne falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë falje dhe shpëtim kërkojmë. Ndërsa i qëjmë salavate dhe selame të dërguarit tonë Muhammedit alaihi salatu e selam, familjes e tij të pastër, shokëve të tij të ndershëm dhe të gjithë atyre besimtarë dhe besimtare që kanë ndjekur dhe ndjekin rrugën e islamit deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtarë, të ndershëm që vazhdim. Për dallim nga ligjëratat para namazit, do të mundohemi në pikat e shkurtra të bëjmë fjallë rrët një pyetje cila shpesh qarkullon mesin e besimtarve, shpesh qarkullon dhe bënd një pyetje vazhdushme, e cila kryesisht ka të bëjmë atë që dëshiroj apo dua dhe kam vullnet të falë namazin, por që nuk mundem, nuk kam kohë dhe elementet dhe arsyetimet të tjera të kësaj natyre. Ne si besimtarë, vazhdimisht duhet të mbështetemi në Kur'an, në fjalën e Zotit dhe të pejgamberit alayhi salatu wassalam në hadithe shërif. Dhe lidhje me atë pyetje që parashtrohet, se kam vullnet, kam dëshirë ta kryej namazin, por nuk mundem, nuk kam kohë, mes tjerash, Zoti xhelleshanu u thotë, Bismillahirrahmanirrahim, në surën El-Fekare, ajetit 286, fillimi ajetit 286, të gjëherit për kërmë ajetit e fundit e kësaj sureje, e që thotë Zotë Gjeleshan, hu la, ju kelli fulla nefsen, illa mus'am. Që në përkëtim, në gjuhën tonë të mirë, do në të thotë, se Zotë Gjeleshan, hu, nuk obligon, asë një besimtarë, me aqë ta nuk ka mundësi të kryu, që është përgjigja më mirë se kryu si yllë,
që na ka krijuar në formën më të mirë dhe na ka parisë me mendje, me arsye dhe elementet e tjera që na dallojnë neve nga krijesat e tjera, para praktikisht e ka ditë mundësinë tonë se sa ne jemi në gjendje të punojmë dhe më aq që na ka ngarkuar. Që e kuptuar se asnjë arsye tim nuk është që ne të mos falemi me pretekstin se nuk kam punë. Sepse e salatu i madh dinë të pejgamberit alayhi salatu wa salam. Namazi është shtylla më kryesore e fesë. Dhe ne si besimtarë vazhdimisht duhet të angazhohemi në këtë drejtim sepse pas besimit pikërisht namazi është ai element që neve na afron kryesë më shumë ti me Zotin xhaleshanin. Ne jetër e përditshme të bëhemi të sinqertë. Nëse kemi një normë, një orar të caktuar të punës, 8 orë, dhe që ashtë të një 2 orë vajtje ardhje, dhe në punë dhe anasjatës, 10 orë po konsumohen brenda 24 orëve gjatë ditës dhe natës. Ne për e esin akome një kohë bukër e gjatë me këtë drejtimë. Edhe kohën e pushimit, që njeriu ka nevojë për të, sepse Zoti Gjeleshanur e ka krijuar që ne pushojmë, ne të qetësohemi si pasojë angazhimeve të ditës. Me që dhe ata jetë kohë. Dhe njëra prej elementeve të tjera në këtë drejtim, është që ne si besimtarë duhet të shfrytëzojmë vazhdimisht kohën dhe të marrim mësim prej sonës. Duke bazuar në aktualitetin që e kemi tek ne, shumë kush prej nesh, kemi të shirë që brenda një kohë të ditës